Kaosi në qytetin e Shkupit vazhdon të përplas LSDM-n dhe VMRO-DPM-n. Nga partia në pushtet akuzojnë opozitën si përgjegjëse për, siç thon ata, fatkeqësinë që po i ndodh qytetit të Shkupit, pasi sipas tyre VMRO-DPM-n propozoi Daniela Arsovskën për kryetare të këtij qyteti. Sipas LSDM-s, Mickovski dhe partia e tij kanë të gjitha mekanizmat për të ndaluar kaosin në Shkup dhe për t'i dhënë fund bllokadave në kryeqytet. Odgovornost za katastrofata što mu se slučuva na Skopje. Përgjegjësia për fatkeqësinë që po i ndodh Shkupit është vetëm e VMRO-DPM-s. Ata propozuan Daniela Arsovskën për kryetare të qytetit të Shkupit dhe morën mbështetjen e qytetarëve. Jo vetëm për kryetar, por edhe për shumicën e këshill, kryetar të këshillit, rrjedhimisht edhe antarët e bordove drejtuese. Të gjithë përveç njërit me tjetrin kanë marrëdhënie të ngushta me VMRO-DPM-n dhe Hristian Mickovskin. Dhe përgjegjësia për kaosin është vetëm e tyre. Nga ana tjetër, nga partia opozitare VMRO-DPM-n kërkoi nga kryeministri Kovacevski dhe partia në pushtet të kërkoi dorëheqjen e kryetares së Shkupit Daniela Arsovska. Shkupianët nuk e meritojnë një qytet të bllokuar që ngec, në vend që të zhvillohet. Shpresojmë që sot LSDM-ja dhe Kovacevski të kopërcejnë veten dhe më në fund të kërkojnë publikisht dorëheqjen e Daniela Arsovskës para Shkupit. SDS dhe Kovacevski në takimit të fsheta në vend që të negociojnë tender me Arsovskën përmes drejtorit të tyre në JSP për prokuririmin e naftës, le t'ia heqin letrat kredenciale e Arsovskës dhe t'i ndihmojnë transportuesit privat në transportin e qytetit në Shkup. Ndërkaq që ditë më parë, kryetaria e qytetit të Shkupit, Daniela Arsovska, në një paraqitje televizive në emisionin 360 grad, tha se nuk ndjehet përgjegjëse për kaosin e krijuar me komunikacionin në Shkup dhe se qyteti i Shkupit, deri para bllokadës, në mënyrë të rregull ka kryer të gjitha obligimet ndaj transportuesëve privat. Ajo ju bëri thirrje të njëjtëve që të mos lejojnë që dikush të bëjë politik dhe të manipulojnë në emër të tyre. Ndryshe, bulivardi Ilinden vijon të jetë i bllokuar nga transportuesit privat, ndërsa një ditë më parë, transportuesit të dërhoqën autobuzat nga udhëkryqet Mavrovasja dhe kryqi i Kuq, ku ishin të pozicionuar për disa ditë. Ata tani më zgjidhje të problemit kërkojnë të kryeministri Dimitar Kovacevski.